Armand Rada ka qenë shumë i pafat, pasi vetëm pak ditë para debutimit të shumëpritur të tij në Serinë B, është dëmtuar dhe nuk pritet të jetë në javën e parë të sezonit të ri. Mesfushori i cili në të kaluarën ka qenë pjesë e përfaqësueseve të moshave të Shqipërisë, ka siguruar ngjitjen në Serinë B me skuadrën e Viçencës dhe pritet të jetë një element i rëndësishëm për këtë sezon. Por klubi bëri të ditur sot se Rada ka pësuar një dëmtim në pulpë gjatë stërvitjeve të kësaj jave. Kësisoj, lojtari është lënë pushim dhe ka filluar fazën e rikuperimit, por ai pritet të humbasë ndeshjen e parë të sezonit në Serinë B, atë që luhet më datë 21 korrik përballë Catanzaros. Pajisja me pasaportën shqiptare të talenteve të reja që duan të veshin fanellën kuqezi duket se po has në vështirësi dhe ka krijuar së fundmi një përplasje në distancë mes Federatës Shqiptare të Futbollit dhe institucionit të Presidencës. Kjo shihet qartësisht në një postim nga rrjetet sociale i Tefik Osmanit, i cili në rolin e përgjegjësit të skautizmit në FSHF i është drejtuar publikisht presidentit Bajram Begaj duke e pyetur se pse procedurat bëhen të përshpejtuara për lojtarë të Kosovës si në rastin e Albion Rrahmanit, por jo për talentet shqiptare. Postimi i Tefik Osmanit. Zoti President i Republikës, po ju drejtohem publikisht jo për një favor, por për një përgjigje që lidhet drejtpërdrejt me të ardhmen e futbollit shqiptar. FSHF-ja ka dorëzuar dokumentacionin për rreth 10 djem dhe vajza me potencial të madh, të cilët mund të përfaqësojnë Shqipërinë në ekipet kombëtare të moshave. Përgjigjja që marrim është se ka ndryshuar ligji dhe duhet të presim VKM-në. Dua të jem shumë i qartë. Ne si FSHF jemi plotësisht pro që lojtarët me origjinë nga Kosova të pajisen me pasaportë shqiptare, madje kemi punuar dhe kemi bërë marrëveshje me Italinë pikërisht që lojtarët shqiptarë të mos konsiderohen ekstrakomunitarë. Por pikërisht për këtë arsye lind një pyetje e fortë, Si është e mundur që procedurat për një lojtar të përfaqësueses së Kosovës si Albion Rrahmani mund të ecin dhe të përfundojnë, ndërkohë që dokumentacioni i lojtarëve dhe lojtareve të që FSHF-ja po përpiqet t'i afrojë me kombëtaret e Shqipërisë qëndron gjithmonë në pritje. Nuk kemi asgjë kundër Rrahmanit apo lojtarëve të Kosovës, përkundrazi kjo është një çështje që ne e mbështesim, por kërkojmë që i njëjti seriozitet, e njëjta shpejtësi dhe e njëjta vëmendje t'u kushtohet dhe talenteve që mund të veshin fanellën kuqezi, sepse këtu nuk po flasim për dokumente që mund të presin pafundësisht, po flasim për fëmijë dhe të rinj që kanë një moshë, një cikël kombëtar e edhe një moment të caktuar në zhvillimin e tyre. Nëse shteti mund të gjejë një zgjidhje kur bëhet fjalë për një lojtar që përfaqëson Kosovën, pse nuk mund të gjendet një zgjidhje me të njëjtën urgjencë për lojtarët që presin të përfaqësojnë Shqipërinë? Sepse në fund rrezikojmë diçka shumë më të madhe se një dosje të vonuar. Rrezikojmë të humbasim talente që Shqipëria i ka gjetur, i ka ndjekur dhe i dëshiron. Dhe do të ishte paradoksale që talentin ta humbnim jo në fushën e futbollit, por në pritje të një procedure administrative. Me respekt, Tefik Osmani. Ish-trajneri i kombëtares shqiptare Silvinjo nuk kërkon të humbasë shumë kohë me pushimet e gjata, teksa ka dalë në nxemje dhe po bëhet gati për një aventurë të re. Klan News mëson se braziliani është një nga kandidatët për të marrë drejtimin e kombëtares së Algjerisë, që së fundmi mori pjesë edhe në Botërorin 2026. Ai pritet të pasojë Vladimir Petkoviqin, i cili në datën 3 gusht u largua nga drejtimi i Algjerisë pas një botërori zhgënjyes ku Algjeria u eliminua në fazën e 1/16-ave pas humbjes 2-0 ndaj Zvicrës. Bëhet me dije se rivali kryesor i Silvinjos është spanjolli Felix Sanchez Bas, ish-trajneri i Katarit dhe një emër me eksperiencë të konsiderueshme. Pritet me mjaft kuriozitet të mësohet nëse do të kemi një marrëveshje apo braziliani do të mbetet thjesht një kandidat. E ardhmja e Ernest Muçit te Trabzonspori mund të rihapet si çështje në varësi të lëvizjeve të klubit në merkato. Situata e futbollistit shqiptar lidhet me limitin e lojtarëve të huaj në kampionatin turk. Trabzonspor po punon për transferimin e një mesfushori të huaj në pozicionin e numrit 6, por një lëvizje e tillë mund të krijojë probleme me kuotën e të huajve në skuadër. Në këtë skenar drejtuesit e klubit mund të detyrohen të rishikojnë situatën e disa prej futbollistëve aktualë. Mes emrave që mund të preken nga ky ndryshim është dhe Ernest Muçi. Sipas raportimeve nga Turqia, Trabzonspor mund të shqyrtojë ofertat që mund të mbërrijnë për futbollistin shqiptar, veçanërisht nëse bëhet fjalë për një propozim financiar të konsiderueshëm. Në repartin ofensiv, klubi turk ka alternativa të tjera për pozicionin ku aktivizohet Muçi, me Ruslan Malinovski dhe Aral Shimshir që konsiderohen gjithashtu si opsione për trajnerin. Kjo situatë mund ta bëjë më të hapur mundësinë e një ndryshimi në përbërjen e skuadrës. Megjithatë, aktualisht nuk bëhet fjalë për një vendim të marrë për largimin e Muçit. Ardhmja e tij do të varet nga zhvillimet e merkatos, nevoja për të liruar një vend në kuotën e lojtarëve të huaj dhe mbi të gjitha nga oferta që mund të mbërrijë në adresë të Trabzonsporit. Klubi turk pritet të shqyrtojë çdo propozim që përputhet me pritshmëritë e tij financiare, ndërsa një ofertë e konsiderueshme mund ta ndryshojë situatën e Muçit. Nga ana sportive, Muçi vazhdon të ketë disa elementë që e bëjnë një alternativë të rëndësishme për skuadrën, kështu merkatoja e Trabzonsporit dhe veçanërisht transferimi i mundshëm i një numri 6 mund të përcaktojë dhe fatin e Ernest Muçit. Për momentin, shqiptari mbetet pjesë e skuadrës por një ofertë e lartë dhe nevoja për të menaxhuar kuotën e lojtarëve të huaj mund ta vendosin të ardhmen e tij në diskutim. Marash Kumbulla është prezantuar dy ditë më parë si futbollisti më i ri i Rayo Vallecanos pasi ka finalizuar huazimin nga radhët e Romës te klubi spanjoll. Ajo që është bërë publike deri tani ishte se Rayo Vallecano kishte një opsion për blerjen në fund të sezonit të mbrojtësit të kombëtares shqiptare dhe Fabrizio Romano ka publikuar detajet e kësaj marrëveshje mes klubeve. Sipas tij, klubi spanjoll mund të blejë Kumbullën për 2.5 milionë euro në fund të sezonit në Roma, ndërsa klubi italian do të zotërojë dhe 10% të një shitje të mundshme të tij në të ardhmen. Kjo është një shifër shumë më e ulët se ajo për të cilën Roma bleu lojtarin nga Verona në vitin 2020. Asokohe Roma shpenzoi në total 29.5 milionë euro për futbollistin, të cilin e huazoi fillimisht e pastaj e bleu në fund të kartonit të tij. Ai mbetet transferimi më i shtrenjtë i të gjitha kohëve për një futbollist të kombëtares shqiptare të futbollit. Simon Simoni dha lamtumirën Gjermanisë në këtë sezon duke u larguar nga Kaiserslautern për t'u bërë pjesë e Luzernës në kampionatin zviceran. Pas një fillimi të vështirë, Simoni duket se po ambientohet me kampionatin vendas pasi në javën e tretë të tij në ndeshjen ndaj St. Gallen ai ishte protagonist në barazimin 2-2. Simoni u zgjodh lojtari më i mirë i ndeshjes sipas vlerësimeve të SofaScore me notën 9.1 pas paraqitjes së tij. Kjo notë përveç të tjerash i mundësoi portierit të talentuar 22 vjeçar që të bëhej pjesë e formacionit të kësaj jave në kampionatin zviceran të futbollit. Kapiteni i kombëtares, Berat Gjimshiti, i dha fund aventurës 10-vjeçare me Atalantën, teksa nëpërmjet një reagimi të gjatë në Instagram, ka prekur me fjalët e shkruara, duke falenderuar çdo bashkudhëtar të këtij kapitulli fantastik në klubin italian. Lideri kuqezi do të nisë tashmë një aventurë të re te Al Diriyah, në Arabinë Saudite. Statusi i plotë i Gjimshitit. Arrita në Bergamo 10 vjet më parë, si një futbollist i ri, me një ëndërr dhe një dëshirë të fortë për të vërtetuar vlerën time. Sot largohem, duke e ditur se ky vend më ka dhënë shumë më tepër sesa futbolli. U rrita këtu si lojtar, si burrë dhe si baba. Familja ime u rrit këtu. Bergamo është bërë shtëpia ime dhe Atalanta është shumë më tepër sesa një ekip. Gjatë këtyre 10 viteve, kemi përjetuar fitore, humbje, netë të paharrueshme dhe gola që ndoshta dikur vetëm i ëndërronim. Por ajo që do të marr me vete më shumë se çdo gjë tjetër, janë njerëzit. Shokët e mi të ekipit. Trajnerët, i gjithë stafi, çdo person që punon për këtë klub, familja Percassi, tifozët tanë dhe të gjithë njerëzit e Bergamos. Faleminderit për besimin tuaj, për mbështetjen tuaj, që luftuat përkrah nesh dhe që më bëtë mua dhe familjen time të ndihemi pjesë e diçkaje të veçantë. Asgjë që kemi arritur nuk na është dhënë. E ndërtuam së bashku, me punë të palodhur, sakrificë, disiplinë, zemër dhe atë mentalitet që e bashkon thellësisht Atalantën me qytetin e saj. Sot fillon një kapitull i ri, por ka vende nga të cilat nuk largohesh kurrë vërtet. Mund të largohesh nga një ekip, mund të largohesh nga një qytet, por ne mbajmë një shtëpi brenda vetes. Faleminderit për gjithçka, Bergamo. Faleminderit për gjithçka, Atalanta. Për gjithmonë në zemrat tona.